Kur jemi te temperaturat sonte, mbase nëse mund të themi që do të ketë temperaturat larta edhe në ndeshjen, kuptimin emocional, në ndeshjen Kosovë-Shqipëri, që do të filloj sonte në orën 20, dhe për këtë shkas, në studio me ne është Eroll Salihu, sekretari përgjithshëm i Federatës Futbollit të Kosovës. Mirëmëngjesi zoti Salihu. Faleminderit edhe një herë që gjetët kohë dhe të vini. Gjithmonë i gatshëm për të ardhur në studion tonë për të dhënë informacionet e fundit. Kësaj here do të flasim ose si piknisje e këtij bashkëbisedimi do të jetë ndeshja që sonte do zhvillohet mes Kosovës dhe Shqipërisë, një ndeshje emocionale, besoj. Po sigurisht, ju e dini që përkundër faktit që përfaqësuesja kombëtare e Shqipërisë nuk është kualifikuar për kampionat botror, fillon një cikël i ri dhe është një afat i FIFA-s që mund të zhvillohen ndeshjet miqësore, për arsye se do të jetë vështirë të ketë ndeshje miqësore duke pas parasysh një format të ri të garave quhet UEFA Nations League. Do të kemi 2 ndeshje kualifikuese, shtator, 2 tetor, 2 nëntor. Pastaj do të fillon tërheqja e shortit për në dhjetor do të bëhet për ato kompeticionet e rregullta, aty varet kush na bjen mund edhe ekipet forta. Pra do të jetë një rast i mirë që trajneri ynë spaku që ka 2 fitore nga 2 ndeshje, të provoj prap lojtarë të ri, cilët janë talentuar, luajnë nëpër ekipe, por tani më po shihet qartë se ka mungu përvoja në përndeshje, nuk e kanë njoft lojtarët njëri tjetrin. Ndërsa kombëtare shqiptare është më e konsoliduar, ka pas kohë, po edhe trajneri i ri po tenton të bën ndryshime. Kështu që do të jetë, e dim që stadioni do të jetë plot me shikues. Mora informacion që 30.000 biletave që janë shitur, po gjitha nuk nxen më shumë. Kështu që do të jetë një ndeshje vllazërore, por një ndeshje shkëlqyeshme ku 2 ekipet do të bëjnë çmos përkundër faktit që janë vllazërore, siç e përmendëm më herët, se edhe vllazni kur luajnë ekipet e mëdha duhet me fitu, prandaj shpresoj që jetë një ndeshje e mirë dhe Kosova të fitojë. Kosova si duhet një farforme, themi një rezultat i mirë, kuptimin e motivimit të lojtarëve, por edhe trajnerit të ri. Është e vërtet, po në fakt ne në 3 ndeshjet e fundit miqësore kemi 3 fitore. Trajneri i ri ka nga 2 ndeshje 2 fitore, gjitha ekipet që kemi lu kanë qenë në rang më lart se ne. Shqipëria kuptohet është shumë afër, një ndër ekipet më të mira pothuajse në regjion. Kështu që është me të vërtetë një ndeshje kvalitative, kemi lojtarë të ri përkundër mungesave që kemi 2-3 lojtarë, do të provohen ata lojtarë që veç kanë hyrë. Mos të harrojmë se kemi një ekip ndër më të rit, ndoshta, jo vetëm në regjion, por në Evropë, prandaj është rast i mirë që ata lojtarë komponojnë një lojë. Kur jemi te ekipi ose me që ju e përmendet lojtarë të rinj, ekipi më i ri mbase në Evropë për nga mosha mesatare, vrem një guxim të jashtëzakonshëm trajnerit të ri që provoj me njëherë lojtarët e rinj moshë? Po sigurisht, për arsye se këta lojtarë duhet të bajnë peshën pastaj, barrën e këtij ekipi kësaj kombëtare, ndoshta edhe 10 vite. Është një plus i madh, një rrezik, po në fundit nuk kemi zgjedhje të shumta, për arsye se e dim që lojtarët që kanë qenë kvalitativ janë marrë nga përfaqësuesja shqiptare, nga përfaqësuesja zvicrës, edhe nga përfaqësuesja të tjera të evropiane, kështu që edhe nuk është që kemi pasur ndonjë zgjidhje të madhe. Prandaj është fat në fatkeqësi që kemi lojtarë kvalitativ, edhe pse janë të ri, dhe unë mendoj që dal nga dal janë pjek, ju përshin një Rashic para 3 vite ka qenë në Voshtresë, sot është në Werder Bremen, shembull, kështu që besoj se kanë filluar dal nga dal të piqen si lojtarë për arenën ndërkombëtare. Si po shkon organizimi, kuptimin e federatës në bashkëpunim me trajnerin e ri, duke qenë që kemi një trajner të ri, sigurisht si ka sjellur një mentalitet tjetër të organizimit të ekipit e më përgjithësi? Po mirë shumë, s'pari edhe kryetari vogël e një gjuhën franceze, gjithmonë gjuha është një farë element bashkimi, por edhe stafi, kuptohet edhe ai ka një staf vetin të vogël, po edhe stafi jonë është një kontinuitet, domethënë, edhe Marrëm Saiti, Gens Hoxha, edhe për tjera Ahmet Bisilica, të gjithë domethënë janë që njohin menaxheri Bajram Shala, pastaj domethënë është një ekip i komponuar që tashmë veç ka krijuar një përvojë 2-3 vjeçare. Kështu që nuk besoj që do të ketë problem këtë drejtim. Atëherë, ne përmendëm lojtarët e rinj, çfarë është duke bërë federata në këtë aspekt që të paktën mirë, ne e them që disa nga lojtarët
Na ikën, ashtu e kishim edhe fatin për shkak se ne nuk ishim të pranuar dhe normalisht është shumë normale që lojtarët synojnë ekipe ku do të mund t'i tregonin vlerat e tyre, por çfarë jemi duke bërë tash tutje, informacionet që vijnë nga perëndimi, por edhe nga Liga e Kosovës, ju thatë Rashicën e morët si shembull, tregojnë që kemi potencial, kemi lojtarë të rinj që pritet shumë prej tyre. A kemi një angazhim të jemi këmbgulës që ata të vinë nesër dhe të jenë pjesë? Po, që është e vërteta, veç që kemë lojtarë Ismaili, kapiteni i përfaqësuesës U21, vetë kryetari Vokri ka shku, ka udhëtu, e ka binë që duhet me mbrojtë ngjyrat. Jo se është aq shumë i nevojshëm, nuk ka lojtarë pazavendësueshëm. Por moralisht është tashmë koha që tregohet që dojmë këtë vend. Ky vend ka vujt shumë. Unë vetë i takoj asaj gjeneratës vitën 90-ta, e kem pas ëndër që të luajmë me kombëtarën e Kosovës. Po ashtu dhe Zhegrova, është darë që vetë kryetari me shku në Belgjik, Vokri, kem përfaqësuesen U21, U19, U17, bile edhe U15. Mbajmë kampet vazhdueshme në Belgjik, në Skandinavi, në Gjermani, në mënyrë që t'i bindim lojtarë që duhet me mbrojnë ngjyrat e prindërve. Mos të harrojmë që ata fëmijë kanë lind jashtë dhe duhet atë ndjenjë të kombëtarës me instalu pak. Kem probleme ligjore, për shembull në Gjermani, do të takohem me kryetarin Vokrin qysh me datën 6 qershor me ambasadën gjermane këtu, në mënyrë që t'i lejojmë ata lojtarë të ri që janë nëpër Gjermani, kemë veç në kombëtare, sepse t'i lejojmë që mos të kenë pegesa ligjore, sepse Gjermanët kërkojnë që të dorëzohet pasaporti i Kosovës ose pasaporti i Gjermanisë, që është e pamundur për ata djemë tonë, sepse do të ishte fatale. Prandaj kemë gjithmonë, na shqiptarët e Kosovës, gjithmonë në përgjithësi, kemë probleme, por jem duke bërë më të mirën të mundur që të tejkalojmë. Mirë, me që ndeshja sonte zhvillohet në Cyri, kishte shumë kërkesa që kjo ndeshje zhvillohet në Kosovë, do flasim pak më vonë, në linë të Drejtpërdrejt, ashtë besoj që i kemi Edin. Edi, jeni në stadionin e Prishtinës, shohim ku jemi, tek jemi sa i përket gatishmërisë që zhvillohen ndeshjet në këtë stadion. Uesit e Radio Television Kosovës. Përshëndetje edhe për zotin Salihu që është në studio. Ne jemi në stadiumin e Prishtinës, stadium ky që ka filluar punimet që nga qershori i vitit 2016. Dihet që përfaqësuesja e Kosovës i ka zhvilluar ndeshjet jashtë dhe nuk i ka zhvilluar në vendin tonë, si të që tjetë punimet këtu po vazhdojnë edhe më tej dhe po besojmë që shumë shpejt do të bëhet gati. Mirë, po për të natruar më shumë rreth ecërisë së punëve, pranë me kam Ibër Alaj, i cili është drejtor i Departamentit Sportit në Ministrinë e Kulturës. Zotri Alaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje për ju dhe mësafirin e studio. Zotri Alaj, e thashëm fillim që ka filluar që nga viti 2016 në qershor, tregom realisht si janë të shku punimet edhe kur përfundimisht do të luajmë ne në këtë stadium. Po, ecëria punimeve është në bazë të planit dinamik dhe mendojmë që në bazë të kontratës që negociuar që është për të realizuar nivelin e kategorisë 4 të renovimeve të stadiumeve sipas rregullores UEFA-s, është planifikuar që ne korrekt të përfundojnë gjitha punimet e planifikuara me kontratë, me qëllim që ne jemi të gatshëm që kombëtarja jonë të zhvillojnë ndeshjet në këtë stadium. Po ecim pak në stadium që të kenë mundësi edhe shikuesit ta shohim punimet që janë bërë, tashmë disa rrethoja që kanë ardhur. Tregom deri më tani deri në këtë moment që ne po flasim çfarë ka të përfunduar dhe çfarë pritet të përfundohet në këta pak muaj. Po sa i përket aspektit të ndërtimtarisë, sigurisht që ata që njohin aspektin e ndërtimit, punët e ndërtimit kanë përfunduar. Tani jemi në punët e cilat janë montuese, ku siç po shefni është montimi i shtyllave të elektrikës, të cilat duhet të jenë 1500 lux. Po ashtu vendosja e karrikave në veri jug lindje dhe ka filluar pjesa e perëndimit dhe do të fillohet me furnizimin me ulçet VIP-s. Po ashtu vendosja e kamerave CCTV kamerave, aspekti i zërimit dhe aspekti i të drejtave televizive, kabllimi, të cilat do të jenë 24 platformat e kamerave për rreth stadiumit dhe do të bëhet aspekti i sanitarizmit të gjitha pjesët ku duhet të jenë hyrjet dhe daljet
e stadiumit që shikues të kenë komoditetin dhe të jenë në nivelin e duhur siç pas kërkesave dhe rregullore së UEFA-s. Mirë, karikat për shë, po duken shumë bukur. Tregom, është shtuar kapaciteti i stadiumit edhe sa njerëz do mund që të vinë në stadium. Sa është kapaciteti i stadiumit? Kapaciteti i stadiumit është dikon 13.420 ulëse me VIP dhe gjitha ulëset, për shkak se bën 7 hyrje të reja, siç po i shihni, dhe është dashur të bëhet numërimi i çdo ulëse me bazë të sistemit të biletimit, pasi që edhe sistemi i biletimit, siç e pat ju, ka ardhur në veri dhe në jug, është në formën rreth rrotullues apo turnstile që quajnë bazë rregullores, dhe është me tripod në lindje dhe perëndim që e bën mekanizmin e sigurisë apo hyrjes së publikut në stadium. Po ashtu bën edhe identifikimin e gjithë persona zyrtar të cilët janë të akredituar, apo e bën edhe aspektin e shikueshmërisë që të ka ulsen e vet dhe të ka të garantuar vendin ku do të ulet. Dhe Alaj, pasi që kemi edhe zotrin Salihu në studio, tregon para disa muajve kanë ardhur dhe disa përfaqësues të UEFA-s, por edhe ju si ministri fare në fund pritni që të pranohet që mos ketë të lashën në pranimin teknik kur do të bëhet në korrekt dhe që në shtator të fillojmë atë ciklin e ndeshjeve këtu në vendin tonë. Patjetër, ne të gjitha rekomandimet të cilat kanë qenë nga UEFA i kemi pranuar dhe i kemi marrë me seriozitetin më të lartë, ku në njëjtën kohë në vitin 2016 kemi pas vizitë në UEFA në shtatorin e vitit 2016 dhe kemi marrë rekomandimet për plotësimin e projektit prej kategorisë së tretë apo renovimi që ka qenë në atë periudhë në nivelin e kategorisë së 4. Sipas rekomandimeve të tyre ne kemi implementuar projektin dhe të njëjtin projekt e kemi dërguar në UEFA, i cili është pranuar si formë të ekzekutimit apo projekt ekzekutues, dhe ne mandej kemi filluar edhe kemi negociuar punët e cilat kanë qenë të parapara me kontratën bazike dhe kemi negociuar kontratën e cilat tashmë e ka edhe planin dinamik, i cili duhet të përfundojë në fillim të korrikit, ku edhe duhet të bëhet pranimi teknik. Prandaj ne kemi marrë rekomandimet dhe standardet të cilat janë kërkuar nga UEFA dhe aspekti i sigurisë, siç ka qenë kërkesë e tyre, ne kemi implementuar, kemi bërë rrethojën e jashtëm, perimetrin e jashtëm kemi përgatitur, po ashtu parking VIP kemi siguruar dhe kemi siguruar qasje dhe hyrje dhe dalje të stadiumit të jenë konform norma dhe standardeve që kërkohet për grumbullimin qoftë të shikuesve, qoftë edhe për zbrazjen e tyre. Se dhe Alaj duke të falendëruar shumë, nuk e kemi ndojtëp se e kishim shëtuar një penal, po se do të jenë ata cilët do të godasin këtë port. Shpresojmë që Kosova të shënoj gola shumë. Shpresoj që edhe federata dhe klubi i Prishtinës të kenë suksese në garimin e tyre, sidomos kombëtarja e Kosovës, dëshirojmë që të rrijë suksese dhe të rritet qoftë me grupin shtatreja, por edhe me reprezentacionin A. Suksese dhe me të mira. Faleminderit shumë. Shpresojmë të shihemi në stadiume të tjera ndoshta. Shpresojmë që gjithë komunat e Kosovës jemi duke investuar dhe besoj që jemi në rrugët e mirë që të përmirësojmë kushtet e infrastrukturës sportive, sidomos në futboll, pasi që thuja në shumicën e komunave jemi në përfundim të objekteve sportive apo palestrave sportive. Faleminderit shumë. Pra të nderuar shikues, ishim bashkë me zotrin Alaj, po ishin në stadiumin. Terreni duket shumë mirë, por pjesa përcjellëse shpresojmë që sa më shpejt të rregullohet ky stadium. Gjevdet, mi bëjt falja shumë zotri Salihu për gjithë njerëz që nuk e dinë. Unë jam i bindur që zotri Vokri pa zotrin Salihu nuk do të ishte këtu me gjithë këtë sukses. Kështu që është merit jashtëzakonshëm sekretari federatës. Faleminderit për këtë paraqitje, vërtet duket një terren jashtëzakonisht i mirë zoti Salihu, duket të jetë diçka që e kemi parë deri më tash vetëm në stadiumet evropiane, mund të themi? Po, është vërtet spari faleminderit Edit sepse e njoh që kur ka qenë i vogël në Radio Prishtinë. Me të vërtet bari është top quality. Kanë marrë punëmarrësi ka angazhuar një ekspert gjerman dhe bari është i shkëlqyeshëm. Pjesa tjetër është në përfundim, sigurisht është një objekt modern, sepse disa herë është dashur që të bimë ekspert nga FIFA dhe nga UEFA, janë shumë të rësuar, jemi të bindur që edhe tash pyetin sa kem çfarë fazë është stadiumi, tash do të vinë me datën 18 një ekip ekspertësh, në mënyrë që
finalizojnë, sepse janë ato CCTV kamerat, pastaj zërimi, ndriçimi është duhet të plotësoj kriteret. Për shembull, ndriçimin që kemi bërë në Adem Jashari është mjaft kvalitativ. E kemi bërë na si federatë, është Philips, prandaj gjithë kanë qenë kënaqur. Kështu që kemi edhe një muaj rrafsh që të finalizohen gjitha punimet dhe që objekti të bëhet modern. Shpresojmë në anën tjetër që paralelisht të kryen punë edhe për stadiumin e ri nacional, për cilin ka folë qeveria tash e sa vite. Ajo gjithë do të zgjidhë gjitha problemet e infrastrukturës dhe do të ishim faqe bardhë karshi Komitetit Ndërkombëtar. Po gjithsesi jeni duke punuar, janë projekt 12 stadiume apo jo? Po, si federatë, jo dini kemë projekte nga FIFA dhe UEFA. Parimisht FIFA dhe UEFA nuk japin projekte për stadionet të klubeve. Megjithatë, duke ditë situatën jashtëzakonisht vështirë të infrastrukturës, kemë bërë kërkesa të vazhdueshme dhe na u ka miratuar një fond i veçantë. Për fat mirë edhe ministri zoti Kujtim Gashi me njëherë na ka parirat, siç thuhet, me një shumë caktuar, do të shohim sa do të jetë ajo, sigurisht minimum 100.000 kusur euro për një fushë dhe do të ishte jashtëzakonisht e mirë të kemi 12 fusha artificiale. Po flas vetëm për fushë, sepse nuk mund ndërtojmë fushë më me 100.000 euro. Sigurisht rreth 400-450.000 euro do të jetë një fushë sintetike me kvalitet, sepse aty do të zhvillohen ndeshjet, edhe sesionet ato, ushtrimet e ekipe, po edhe futbolli femra, cili është prioritet tash në Federatë Futbollit të Kosovës, në FIFA dhe UEFA, pastaj edhe gjeneratat e reja. Sepse e din që gjatë periudhës dimërore klubet gjithmonë kanë probleme të zhvillojnë ndeshjet. Prandaj po them çështja e infrastrukturës dal nga dal po zgjidhet. Mirë, zoti Salihu, faleminderit shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit. Shpresojmë që sonte do të ndjekim një ndeshje jashtëzakonisht mirë, po bëni përpjekje që organizoni edhe ndeshje tjera miqësore, besoj derisa reprezentacioni. Po, për arsye se e pyetën në fillim, kombëtare shqiptare është duke bërë një kamp në Zvicër dhe shumë ekipe janë në Gjermani, në Zvicër, duke zhvilluar ndeshje dhe ndoshta do të jetë mirë të zhvillojmë edhe ndeshje. Unë e di që je fan si flakët i Kosovës dhe shpresojmë dhe që të fitojmë këtë ndeshje. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit. Shpresojmë në ndeshje të mirë, fillimisht me një fitore të Kosovës. Faleminderit. Shikues të nderuar, biseduam me Eroll Salihun, sekretari i përgjithshëm i Federatës së Futbollit të Kosovës. Ta falenderojmë këtë sepse gjithmonë është i gatshëm që të vijë në studion tonë dhe të jap informacionet të nevojshme sa i përket punës në federaci dhe në reprezentacionin e Kosovës. Sonte mos harroni në orën 20 në Cyri fillon ndeshja Kosovë-Shqipëri, një ndeshje miqësore vëllazërore, që besoj që do të jetë edhe një futboll i mirë, një futboll konkurrues, pa incidente, por me një atmosferë shumë të mirë. Tashmë dihet që stadiumi do të jetë plot.